Qeverisi është vendosur një kufi kohor deri më 5 mars për të informuar mbi zgjidhje në mirëkuptim të çështjes së pronarëve shqiptar që kanë fituar padit kundër shtetit në gjykatën e Strasburgut. Nga ana tjetër, qeverisi është lënë afat deri më 2 qershor të jap motivet e saj në rast se nuk bie dakord me pronarët mbi gjetjen e zgjidhjes për përmbushjen e vendimit të Strasburgut. Afatet kohore, sipas shoqatës Pronësime Drejtësi, përcaktohen përmes një letre të dërguar nga seksioni i 4 i gjykatës së të drejtave të njeriut për 60 pronar, të cilët kanë fituar betejën ligjore kundër shtetit shqiptar në Strasburg. Përmes letrës, gjykata e Strasburgut instrukton pronarët shqiptar për hapat që duhet të ndjekin në vazhdim, lidhur me ekzekutimin e vendimeve nga ana e shtetit shqiptar. Në letrën dërguar pronarëve, Strasburgu bën me dije se i ka lënë një afat qeverisë shqiptare për të bërë të ditur vendimin për zgjidhje në mirëkuptim të vendimit gjyqësor dhe se pronarët do të mund të bëjnë komentet e tyre mbi propozimin e bërë nga shteti. Qeverisi është dhënë një afat për të shfaqur shëndrimin e saj lidhur me zgjidhje në mirëkuptim të çështjes suaj, si dhe të shfaqë çdo propozim që mund të ketë lidhur me të. Në rast se qeveria do të bëjë propozime të tilla, juve do të keni mundësi të bëni komente tuaja lidhur me to, këshillon përmes dokumentit gjykata e Strasburgut. Gjithashtu, Strasburgu instrukton pronarët për mënyrën si duhet të veprojnë në rast se qeveria vendos të mos i drejtohet mirëkuptimit për zgjidhjen e çështjes. Në rast se palët nuk bien dakord, qeverisë, nëse e kërkon këtë, i është përcaktuar një afat për të paraqitur vërejtjet e veta. Pas përfundimit të afatit të qeverisë, vërejtjet, nëse ka, do t'ju drejtohen juve vetëm sa për informacion. Në çdo rast, ju do keni mundësi të bëni vërejtjet tuaja brenda 6 javësh, thekson në letër gjykata e Strasburgut. Mëtej, gjykata e njofton të interesuarit se duhet me do e mos të paraqisin vërejtjet e tyre lidhur me qëndrimin e qeverisë. Në të kundërt, ajo do ta konsideroj këtë si heqje dorë nga çështja.